Kur i kthehen rreshjet e shiut dhe dëborës, meteorologët i japin detajet. Meteorologët thonë se moti deri ditën e martë në orët e mesditës do të jetë në mbizotrimin e motit të qëndrueshëm, ku do të kemi intervale të gjata me kthjellime dhe kalime të shpeshta të vranësirave. Sipas tyre, gjatorëve të vona të ditës së martë do të ketë prezencë të lartë të vranësirave, duke bërë që në zonat jugore kryesisht të ketë rreshje shiu në disa qytete. Jo vetëm në orët e vona të mbrëmjes, por edhe dita e mërkurë dhe pjesërisht dita e njëjte do të sjellin prezencën e rreshjeve kryesisht në zonat jugore. Do të kemi gjithashtu prezencë edhe të rreshjeve të dëborës në zonat e thella malore. Nuk do të jenë rreshje problematike, por edhe intensitet mesatar. Sinjalet tregojnë për përmirësim të kushteve të motit në zonat jugore, ndërsa zonat e tjera mbeten nën mbizotrimin e motit të qëndrueshëm. Dita e premte dhe dita e shtunë sjell një përmirësim të përkohshëm, ndërsa ka sinjale që gjatë ditës së diel rreshjet të kthehen në vendin tonë. Sa i përket temperaturave, relativisht do të jenë të larta, por do të vijojnë me rënje në fillim të javës. Duke qenë se do të kemi masa ajrore të lagështa, temperaturat e ajrit do të rriten duke filluar nga mesjava deri në fundjavë, do të rikthehen përsëri rreth -1 dhe -2 gradë Celsius, kryesisht në orët e parë të mëngjesit. Sinjalet për rreshje në vendin tonë priten gjatë javës së fundit të këtij muaji, shprehen meteorologët.